Shikues të nderuar, ju përshëndes. Alpo Televizion rini sot transmetimet përsa e përket edicionit informativ të lajmeve të kësa feston plot 24 vjet nga themelimi i saj si një media e pavarur në misionin e saj mediatik. Teksa rikthehet me risi, por pa haruar asnjëherë qëllimin atë për të qenë zëri i qytetarëve, një dritare informative e hapur për herë për të gjithë. Alpo Televizion bën sot 24 vjet si një media e pavarur në misionin e saj mediatik, teksa rikthehet me risi, por pa haruar asnjëherë qëllimin, atë për të qenë zëri i qytetarëve. Sot 9 maj 2024 kemi 24 vjetorin e themelimit të Alpo Medias. Kemi patur dhe ne pauzat tona, problemet dhe ato mosmbarvajtjet të anës ekonomike, por më në fund ja kemi dalë të rifillojmë përsëri. Nuk është rëndësi ka vjushmëria, por edhe sfidat e kohës janë kaj të mëdha sa që ne me shumë shtisi dhe da nja kemi darë, por këte e tutje do mendojmë se do jemi edhe më mirë. Po bëjmë një rifilim dashërmi që të jemi ma afër jush, sigurisht që ka edhe njerës që asë duhet të adin se ekziston X media apo Y media, por ka edhe njerës që me zi presin të dëgjojnë një lajmë, apo të ndjekin një emision në Alpo Media, dhe unë këtë kategori njerëzish i falenderoj përzemërsisht, gjeras të falenderoj të gjithë ata që janë dhe interesuar për lajmet dhe informacionet dhe emisionet e Alpo Medias. Ne do vijojmë të jemi këtu duke ndërtuar emisionet e tjera, duke ndërtuar lajme, duke sillë tek ju të gjithë lajmet dhe kategorinë e lajmeve të cilat për ju për të cilat ju keni interes, do të keni interes, si dhe të jemi më afër jush për halat e shqetësime, problemet, të mira, gëzimet dhe çdo gjë tjetër që një media mund të transmetoj përmes kanalit saj në drejtimin tuaj. Unë falenderoj miq që na besoni dhe që na ndiqni gjithmonë. Do të jemi këtu për të bërë pamundurën të bëjmë detyrën tonë aq sa do kemi mundësi dhe aq sa ne do mundemi të bëjmë më të mirë në mundshme. Sigurisht që, si shtarë pa mërë para, sfidat janë të mëdha, por do t'i ka përcenë. Do t'i ka përcenë dhe do jemi gjithmonë në shërbim të komitetit tonë, në shërbim të ndërtimit të një media sa më cilësore, në shërbim të një ndërtimit të një lajmi sa më cilësore dhe sa më real. Sigurisht që besueshmëria në shumë prej medjave ka humbur tashmë, ajo nuk diskutohet, por ne do të bëjmë atë që mund të bëjmë, atë që duhet të bëjmë më mirë, të rrisim besueshmërinë dhe këtë mund ta bëjmë vetëm përmes transmetimit të lajmeve cilësore dhe lajmeve reale. Kështu që unë ju falenderoj edhe një herë dhe ju them vazhdoni ndiqni Alpo Median, do të jetë një media që do të jetë gjithmonë afër jush dashurish. Faleminderit. Alpo Televizion mbetet për herë një dritare informative e hapur për të gjithë. Njemi tashmë me disa nga lajmet kryesore të ndodhura në vend. Gjatë vitit të kaluar, 891.000 turu proceduan penalisht për krime, sipas të dhënave të siguruara, shumica e të miturve akuzohen për vjedhje dhe vepra të lehta penale. Numri të miturve që kryen vepra penale është rritur ndjeshëm, sidomos vitet e fundit. Në krye të listës qëndrojnë vjedhjet pasuar nga autorë të dyshuar për vrasje. Të dhëna zyrtare tregojnë se në vitin që lam pas rezultojnë se janë regjistruar 891 procedime penale, ku përfshihen të mitur në konflikt me ligjin me rritje 8.53% të numrit të procedimeve krahasuar me vitin 2022, një fenomen shqetësues ku deri më tani sipas të dhënave 251.000 tur po kryejnë dënimin në shërbimin e provës, të akuzuar për përdorim të lëndëve narkotike, shantazhe, drejtim automjeti pa leje deri te plagosje dhe vrasje, ku rezulton se të mitur të dyshuar si autor të veprave penale janë për vrasje në rrethana të tjera cilësuese, 4 të mitur të dyshuar se autor, një i mitur në 14 vjeç dhe 3 të mitur të moshës 14 deri në 18 vjeç, ndërsa për veprën penale të vjedhjes janë 613 të mitur të dyshuar si autor, 113 të mitur në moshën 14 vjeç dhe 500 të mitur të moshës 15 deri në 18 vjeç. Për sa i takon veprave penale të vrasjes dhe vrasjes së mbetur në tentativë, nuk ka të mitur të dyshuar si autor. Shumica prej tyre arrin të shmangin dënimin me burg duke marrë masë alternative shërbimin e provës. Një gjë e tillë u jep
mundësi autorëve të veprave penale të reintegrohen dhe rehabilitohen më shpejt me jetën në komunitet. Drejtoria e përgjithshme e doganave ka njoftuar se rastet e padeklaruara të parave që tentuan të kalonin kufirin në vitin 2023 u rritën me 66% në raport me vitin paraardhës. Publikimi i librit i jeshil të këti institucioni jep edhe detaje mbi këtë aspekt për sa i takon antitrafikut. Konkretisht, si pas doganave për gjatë vitit 2023 janë detektuar 73 rastet të mos deklarimi të vlerave monetare në kufi, 24 raste në hyrje dhe 29 raste në dalje, duke patur një rritje të kapjeve krahasuar me 37 raste të vitit 2022, 28 raste në hyrje dhe 9 raste në dalje. Degët doganore ku janë evidentuar rastet më të shpeshta janë Rinasi, Durrësi, Kakavia dhe Morina. Përpos numrit të rasteve ka një rritje të shumës totale që është tentuar të kalohet pa deklaruar, ku në euro sipas të dhënave ishin mbi 2 milion euro në vitin 2023, apo 36% më shumë se sa viti 2022. Në pound është kapur një shumë prej 452.000 apo 63% më lartë se sa në vitin paraardhës. Ndërko, dogana deklarojnë edhe për shumat e kapura në dolar, respektivisht rreth 166.000 dhe në franka zviceriane mbi 47.000. Në vitin 2022 për këto moneda nuk ishte rastet të tentativave për kalim që janë kapur në pikat kufitare doganore. Doganat nënvizojnë gjithashtu se në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar janë zhvilluar 8 operacione në degët doganore kufitare, nga të cilat 6 operacione të organizuar nga Eurofocal Action Days në bashkëpunim me Guardia di Finanza dhe Departamenti Policisë Kufitare. Gjithashtu të tjera operacione janë ndërmarrë në të gjithë vendin. Në këtë vit akademik për herë të parë numri i nxënësve përmësues në shkolla publike është më i ulët se në shkollat private. Në vitin akademik aktual 2023-2024, në ciklin fillor, një mësues në shkollat publike kishte mesatarisht 15 nxënës, ndërsa në sektorin privat 15 nxënës, tregojnë të dhënat e Instat. Në ciklin 9 vjeçar, klasa e 6 deri në 9, një mësues në shkolla shtetërore kishte afërsisht 7.9 nxënës, ndërsa në sektorin privat 8 nxënës. Në arsimin e mesëm raportet janë ende në favor të privatit. Një mësues në shkolla publike ka mesatarisht 11.6 nxënës, ndërsa në privat 9.1 nxënës. Raporti i nxënës për mësues është përmirësuar ndjeshëm dekadën e fundit nga rënja e lindjeve, teksa më pas një pjesë e konsiderueshme e fëmijëve emigrojnë me prindrit. Të dhënat e Eurostat tregojnë se përgjatë 2013-s deri në 2023-shin kishin kërkuar azil në vendet e BE-s mbi 64.000 persona 9-18 vjeç, norma më e lartë në rang global pas Siris në raport me popullsin. Në vitin 2015, një mësues në ciklin në ndjeqar jepte mësim për mesatarisht 18.3 nxënës, ndërsa në vitin shkollor 2023-2024, një mësues ka mesatarisht 15.1 nxënës. Paksimi i nxënësve për mësues do duhet të përkthejë në arritje më të mira për mësimet, por kjo nuk ka ndodhur. Rezultatet e testit PISA 2022, vlerësimi ndërkombëtar i nxënësve që kryhet nga OECD, ku vlerësohen arritjet e nxënësve në matematikë, shkencë dhe lexim, tregoi për rënje dramatike të rezultateve. Përvoja po tregon se ulja e numrit të nxënësve në klasa dhe cilësia e arritjeve mësimore po shkojnë në raport të shdrejtë, kur e kundërta duhet të ndodhte. Arsimi ka qenë dhe mbetet baza për prosperitetin e një shoqërie. Shembujt na tregojnë se vendet që janë zhvilluar shumë shpejt, si Korea e Jugut dhe Estonia, kanë kryer një reformë të thellë në arsim që më pas ka shërbyer për të kaluar ekonominë e vendit në një nivel tjetër. Kthimi pas i Shqipërisë në arsim përlajmëron rënien në të gjithë sektorët e tjerë, të cilët prej vitesh janë vënë në vështirësi për profesionist dhe krah pune. Jemi me një blok informativ nga bota. Ylli
Hollywoodit Sylvester Stallone ka vendosur të nxjerrë ankan 11-or nga koleksioni i tij personal në një ankan të South Bay në New York më 5 qershor. Në mesin e orëve të nxjerrë në shitje nga Stallone është dhe Patek Philippe Grandmaster Kimei Raul, i cili pritet të kushtojë deri në 5 milion dollar, si dhe orët që bante në disa nga filmat e tij. Vetëm 7 modele të Grandmaster Kimei janë të prodhuara në barë botën, duke qenë se është ora më ndërlikuar e dorës e prodhuar ndonjëherë nga prodhuesit e famshëm të orëve luksoze. Kjo lloj ore është e vlerësuar për mekanizmat e saj jashtëzakonisht të ndërlikuara, ndërsa kërkoj 100.000 orë për t'u prodhuar. Një tjetër orë, Patek Philippe, modeli Nautilus, pritet të shitet deri në 400.000 dollar. Me nuancë ngjyrulliri, ora ka 32 diamant baget UV Selton në një shtres për qeliku inox. Një Rolex e lëshuar në vitin 2016 për të shënuar 60 vjetorin e një modeli që ishte i pari që shfaqi ditën dhe datën veçmas, mund të shitet për 50.000 dollar. Ndërkohë, një orë bërë nga Audemars Piguet me një fytyrë blu brenda një kutiari roz vlerësohet të kushtojë deri në 200.000 dollar. Gjithashtu në ankan përfshihen disa orë Panerai, një markë që Stallone ka mbrojtur prej kohësh dhe ka mbajtur në xhirime në filmin e vitit 1996, Daylight. Qeveria britanike Rishi Sunak ka njoftuar dëbimin e atasheut ushtarak në ambasadën ruse në Londër. Vendimi vjen me arsyetimin se atasheu ishte një oficer i pa deklaruar inteligjencës së forcave të armatosura të Moskës. Masa vjen në sfondin e përshkallëzimit të tensioneve dhe sanksioneve të ndërthurura të shkaktuara nga lufta midis Rusisë dhe Ukrainës. Zëvendës ndihmës sekretari i SBA-ve për Evropë dhe Euroazi Gabriele Escobar ka thënë se Kosova duhet ta themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe se Serbia të mos pengojë antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Fatkeqësisht të dyja palët kanë dështuar në zbatimin e këtyre obligimeve. Të dyja vende duhet të kenë marrëdhënie të mira fqinjësore, është shprehur ai. I dërguari i Amerikës për Ballkanin Perëndimor prekude çështjen e kushtëzimit që po i bëhet Kosovës, që të bëjë hapa drejt themelimit të asociacionit për para antarësimit në Kije. Ka shqetësimet e disa vende antare të Këshillit të Evropës se ky e fundit ka qenë diçka që është përsëritur dhe disa çështje që lidhen me minoritetin serb, por që nuk janë përmbushur nga Kosova. Pozicioni i Shteteve Bashkuara të Amerikës është se Kosova duhet të jetë antare plotë e BE-s, NATO-s dhe Kombeve të Bashkuara, por që të arrihet kjo e rëndësishme është që Kosova të dëgjojë të gjithë partnerët evropian, ka thënë Escobar. Të nderuar shikues të Alpo Televizion, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Ndajemi këtu, mirupafshim.